Vllaznia ka realizuar përgatitjet e fundit për ndeshjen ndaj Partizanit, takimi i parafundit për këtë sezon. Kuçeblut në ndajtimin e Lojanit Zmijani do të kërkojë një rezultat pozitiv, duke garantuar kështu se do I prishin punën Partizanit për vetë objektivat e këtij sezoni që ka. Në një farë mënyrë, ky është një prononcim duke theksuar se Kuçeblut do të respektojnë kampionatin, por edhe për të dëmtuar të përsërisin fitoret e arritura ndaj këtij kundështari. Mendoj se kjo është ndeshja më e rëndësishme. E kam shprehur më përpara që ndeshja me Kuçin do të jetë formalitet. Sepse gjithçka mund të kenë përfunduar 90 minutat e fundit. Kjo ka rëndësi të veçantë, kjo 90 minutash me Partizanin, sepse për vetë faktin e rëndësia është ku munden me kap 3 pikëshin Partizani për me hi, sa është një drejtare për Europën, kurse për ne pa me shumë me kap atë objektiv që ja kena vënë vetit, por na nisën në çdo ndeshje për me lënë më të mirën, edhe mendojmë për rezultatin pozitiv. Atëherë çka për 90 minutë të alam fushë. Ndër të tjera, Zmijani ka folur edhe për projektin e punën që do të bëhet për sezonin e ri. Të menu jena, të punu për dit, do të bëjmë atë mirën edhe për këtë qeshtje, sepse garancinë e kena marrë edhe nga bordi drejtus për vazhdimësin edhe mështetjen nga anë atyne, dhe presim që të marrojnë edhe sezoni, këta dy neshe që janë, ku edhe të kontaktojmë me lojtarët si dona edhe me afru. Vllaznia do të luajë ditën e shtunë ndaj Partizanit në një ndeshje që kërkohet surpriza, ku skuadra shkodrane ka mënyrën më të mirë të mundshme për të vërtetuar se nuk bën tolerime. Gjithsesi, Kuçeblut udhtojnë ndaj kryeqytetit pas një presion, pasi ky sezon tashmë është i mbyllur, ku kanë siguruar kështu mbijetesën.